Në Prishtinë kundër 13 të pandehurve. Tre nga ata akuzohen se kanë kryer veprën penale. Importi, eksporti, furnizimi, transportimi, prodhimi, këmbimi, ndërmjetësimi ose shitja e pa autorizuar e armëve apo materjeve plasëse. Ndërkohë, 10 të tjerë akuzohen se kanë kryer veprën penale, mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të pa autorizuar të armëve. Armë jo, por dhjetra tanke me syre dhe leopard gjerman kanë përfunduar në duart e rusëve, anëse të njëjtat ishin dedikuar për kundërshtar të tyre Ukrainas.